Ti afro nuk kafshoj, unë i kam bërë Ua, një ka bërë vaksinë sot. Lam lesht, lam lesht në për kazino. Lam lesht. Episodi 40. Në shtrëng. Në shtrëng. Kemi të ftuar sot. Maria Slots, siç njihet nga të gjithë në TikTok, për neve është Maria. Hello, hello. Për neve është Maria mikesha jonë. Po. E podcastit, e Instagramit, edhe që nga duke filluar që nga sot, mikesha që e kemi për ditë. Hë? Po, mo. Edhe kemi dhe Edhe unë. Kemi dhe Rusin. Kemi dhe Rusin miq të dashur Remi Zeko. Erdhëm, erdhëm më së fundi në bazë. Remi Zeko dhe Maria. Rikthehet Remi Zeko, është pas shumë kërkesave të, të ndjekësve të shumë. Po. Duam Rusi, duam. Ku janë, ku, ku, ku më ndjekin? Ja, ja, të ndjekin. Do ta bëjmë një gëzuar me këto produkte. Gëzuar, Çiç gëzuar, gëzuar. Kemi Çi çuna na i kanë mbushur full. Unë kam mix koktel e kam margarita. Ti çfarë ke koktelin tënd? Uh, sex on the beach. Po ti zotri? Unë e kam Estela Galica 0.0 pikë alkool. Ja gëzuar. Faleminderit Friends 3TC. Faleminderit sponsorave. Tani Seldiani dhe Martini, faleminderit për këto koktele të. Të kalbemi në Estela si të të behar. Vazhdojmë, vazhdojmë. Jemi sot përveç të gjithash jemi edhe live, ku jemi SL? Instagram. Në Instagram. Përshëndesim gjithë miqtë nga Instagrami. Instagrami love you. Nga TikToku i Marias, nga YouTube-i i Remi Zekos. Po, po. Po është YouTube-i. Në Vlorë. Ku me këtë kokën? Po, Remi ç'i ke këto, është ke sjell. Po këto urdhëro. Këto në pira për Gjirokastritën. E merr e pije në sqetull. Po ç'i ke është është aparat i vogël. Është për hotelet miq. Është për hotelet. E të vini mysafirët. Ti s'ke mikrofon apo jo? Jo, më kam këtu të madh. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo miza apo jo? U, po ti pse më mizën ti po? Jo ta vënë unë. Ja, ti futi po do. Ja, se ti bën shqiptarët. Se ke vënë atë? Se janë të fikura ato. Ndizen tani dhe vetë atë. Po atë. Po ti Maria, ke të ndezur Unë e mikrofonin? kam të futur, po. Vëmë mizën ti o. Dizet gjitha. Dale, bëhet shtipu këtu kjo që të ndizet. Ose, a, po kjo E, po na ejtë. Kjo është vetëm. Bira më super. o. Tani? Çohesh në mëngjes hap një birë që do qumshi. Prapë e hedh në dërmas mbaron punë. Që do qumshi dhe Estrela Galica. Estrela Galica. Pi pi Galicën o. Ë? Estela. Po, po shumë e vogël unë. Estela shot e Galica. Po, po të bën e Shumë e të bën e vogël është këta e jo. vërtet, sa është kjo? Ë? Maria, ç'bet mund të jetë ajo? Kjo është kështu, sfinaqi. Sfinaqe. E Çfarë vjen e hedh. çfarë beti mund të ketë ajo për shembull? A, 2 euro. Bet. E kemi pjanën të gara që gjua ke, gjua ke për Një, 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 0.5 s'ka. Po, S'ka Remi. ku me gjetë. Bixhoz, kazino, slots, Na vizimu. të kujtohet, të kujtohet. Po le. Ke lojtë më herë ti bixhoz zona se këtu Kam lojtë shumë vetë ato që Gjirokastra s'ka bese, ata janë kërnace, ata Ne ishim njëshat, ne ishim njëshat në botë në bixhoz e në trans. Kur dëgjoj, kur luas, kur lozëm ne bixhoz në Gjirokastër, dëgjojmë muzikë trans. Këtë a Shqipëria e mesme ja bënte tallava. Trans. Aq para ishim. Tu lozin bixhoz në Gjirokastër. Pa fund. Unë në fundit kur lojta, lojta shikoja fiqe, rast e fiku në kosht. Me makinë, po dhe me shtëpi. Në Gjirokastër. Në Gjirokastër rast me makinë. E, po, Interesante. Në spital, 2 muaj. Gabime. 2 muaj më më thije nofulla, pja me, me pip, me pip haja ushqimulla, si astronaut si Yuri Gagarin. Po pse kështu? A mundesh me shtyp një okej atje te ai telefonit, lutem? Po, Maria, na jep edhe pak më çak më të lutem. Aty në mes, ishte, afër. Se doli ajo e duhanit. Pastaj tani Maria ka kaluar në nivel tjetër bixhozit, valla. Atëherë ne loznim më të fshehur. Maria nuk e di, nuk ka perfumer tjetër që të luaj kaq shumë bixhoz, të bëj kaq shumë reklam bixhozi. Është e veçantë. Reklam, reklam bixhozit. Jam një çop bixhozxhie, jam Një sekondë. Nuk e mohoj. Ti je vetvetja. Nuk shtiresh. Vetvetja, vetvetja 1 milion%. Nuk shtiresh, sepse shumë veta që shohin e mo, mund të mendojnë që jam, kjo bën kot sikur luan, e bën me inteligjencë artificiale, e bën me atë, e bën me këtë. Ai, Ka profesion, hobi, dëshirë, çdo gjë. Jo. Ja, është fakt që unë luaj në luaj në internet, luaj në kazinot e Tiranës. S'ke të alimentuar akoma, domethënë, ëh? Kam qëndru më burrë se sa burra. Jo po thuaj. Jo po thuaj. Se Ka edhe afro 20 vjet bixhoz, ëh? Sa vite? 20 vite që luan. Afro 20 vjet Ore, bixhoz. për gjithë ata ndjekësit që na ndjekin, si lindi kjo dëshira për të luajtur bixhoz, Si lindi, për të marrë me frutaqja i themi unë edhe re. Futaqja. Si lindi dëshira. Ose ku di unë, fillesat e tua. S'kisha rrugë zgjidhje tjetër. Shoqëria ndonjëherë të jep atë Drejtim, Atë drejtimin e bixhozit. Po, në Greqi e kam nisur bixhozin, gjithë shokët e mi bixhozgjinj. Vazhdo, vazhdo, ujqër, ujqër, ujqër. Ujqër ata. S'ke nga t'ja marr, por e ke, nuk e di, është instinktive tani, të pëlqen ajo një herë loza, ngjita tërë jetën do los. Tërë jetën. Do me Kam ndërmend me lënë. Jo, atë mund të lëj ai, Vetëm kur të më lëj, atë them. se kështu thonin edhe shumë veta këtij. Vetëm kur të më Që lëj. i njohin unë edhe Remi, për shembull, që Të tërë. Unë në bixhoz bëj këngë, bëj këngë, më neri. Bëj kërmë, po shitën shpira, prokopira, makina. Po varet to. Varet si të merresh. Do dhe Varet si të merresh. se pak. hinë Jo, deri më sot shyqyr Zotit. Hinë dhe në menaxhim bixhozi, mo, valla, se Maria edhe e menaxhon edhe lekun e fikimin edhe çdo gjë. Oh, Më Maria, ka ndihmuar edhe shumë kjo këto 10 vitet e fundit që kam qenë në Zvicër, që jetoj në Zvicër, punoj në Zvicër, ka kulturë Zvicra, apo ka Të kulturë? ardhurat e Zvicrës janë nuk i përkasin Ne sa ka vajtur franga, se unë e mbaj mend me 1.12. Nuk i përkasin këtyre numrave rrogave të Shqipërisë. Nuk mund të lozi çdo kush bixhoz, nuk është sport Po, Për të gjithë. për të gjithë. Edhe sidomos absolutisht nuk është sport për familjarët. Se mbaron, u shplët. Është gjyna, është mëkat për familjarët, jo se po ule mund të kritikoj, a ku ta di. Imagjino dhe kjo del na gojë Do ta Maria. marrin bishat e TikTokut se boll në sulmime kemi me sharje, ku ta di, ofendime, Shqiptarët çfarë kanë? sigur. Ore mirë. Si jeton Rusiu? valla? Ose që do shqiptarët do ne bëjmë një podcast, na shajnë, na bëjnë, na gërdisin. Pse sepse mbajnë në gojë Se folën për rakin. Po ti për rakin si që janë. Sikur që, po rakin e jemi rritur me rakin, o themi që është një ves. Se folën për rakin. Është vitën për rakin. Ti tani të i të drejtë. Po jo është një bixhoz atëherë s'kishte rrjete sociale, mo ka vetëm TVSH kishte atëherë gjithë. TVSH tani ka ecur, ka evoluar, po Maria ka rrjete sociale, TikTokera, më vetëm thash ku Që normalisht përfiton diçka nga kjo. apo jo? Sigurisht. Se çdo gjë bëhet në Janë të tëra kompleks, më janë të fuqi. lidhura. Shyqyr Zotit, shyqyr Zotit, më ka hecur tmerrësisht mirë, tmerrësisht, është e habitshme. Bëhet qefi Është e sepse habitshme, puna ecën mirë, rrjetet sociale ecin mirë, edhe jam në ngritje, më në ngritje e sipër. Më bëhet shumë qefi sepse mbi të gjitha me kaq pak sa të kam jetur unë, më kanë lënë shumë përshtypje të mira dhe je një njeri shumë i mirë. Dhe kështu qëndroj gjithmonë. Dhe kur të vish vitin tjetër në podcast Experience, nuk e Njerëz të di se qytë, si do ta ketë emrin, sepse unë besoj edhe pak kohë e publikisht këtë jam në këtë podcast. Nuk e di se kush do ta vazhdojë në qoftë se kanë dëshirën edhe vullnetin e mirë që ta vazhdojnë. Unë do dua të njëjtë. Ku e ke atë Bleron. Bleron? Kush Bleron? Ku e ke Bleron? Bleron e kemi marrë 100 herë E keni telefon. nisur dy veta. Ku e ke Bleron? mo? Kush Bleron? O Blero atë në Maria, o gomar, hap telefonin. Dhe kemi lënë të thoj. Ku je, mar Blero? Para, shiko, kemi xhiruar një podcast, po nuk e kemi hedhur akoma para disa ditësh edhe bëri një kërkesë. Dua tha një gocë bjonde tha, që të vi në podcast. Erdhi. Nuk e thonë më, erdhi vetë. Ju kam vetëm testosteroni këtu mirë që merrni femra. Si që edhe një ju ka mbytur tha testosteroni. Testosteroni. Do me thënë, ta çau Normal. e testosteroni. Ja, në gjatë. Ë? Eci para me testosteron. E mirë. Po jam erdhi një femër, nuk imagjino, erdhi Maria që nga Zvicra dhe nuk vjen blerur. S'vjen blerua Kavaroshi. Në si me të hadi to. Si ça ti bëj të vetë ta marr tani, po s'do mo, s'do, s'ka. Po pse mo? Po pi blerua mo. Nuk pi asnjë blerua, jo. Mos ka pirë, s'është se ka bërë provë. Po s'ka pirë dha i mo, ne mirë o dha rritë e vëndi, tani mirë je. Ë? Shikona online. Shikona online tani. Vazhdojmë. Maria, dua të të bëj edhe një pyetje tjetër, nuk e di, ditë, domethënë herë e parë që vjen Gjirokastër? Herë e parë. Po shtypjet? E mahnitshme. E mahnitshme. Fjala që i përket është e mahnitshme. Jo, po se ata na thonë edhe jo kur Ja. natë se, jo ku diun se na thonë lidhi maçen te kumbe krevatit. O, inshallah, inshallah, më nisni në një mikrob, kështu ja kursimi. Kursimi. Inshallah, më një, Edhe të tërë këta që kanë zënë janë Gjirokastrit. në një mikrob, kështu ja Bushu, bushu. kursimi. Edhe t'jem Që të kursojë pak mundë. Po, po t'jem e përmbajtur pak, po. Sa ka qenë shuma më e madhe që ti Maria ke dhënë në një ditë, Në një ditë, në një ditë. Në një ditë që u gdhiu për natë. Në një ditë natë. Në një ditë natë. Në një ditë, unë them për gjysore që i kam humbur 30.000 franga. Për gjysore. Po, 28 minuta. 28 minuta, flu. 30.000 franga. Okej. Ana tjetër, sa ke fituar? Sa kam fituar? Sa kam fituar? Kam arritur në YouTube dhe Maria Slot që bëj live, kam arritur 92.000 euro, 92.000 euro. 92.000 Por euro. e kemi një vest shumë të keq në bixhozqint. Na që dhe fitorit i kemi të rralla, por dhe kur i bëjmë ato fitore, vështirë është për neve të tërhiqemi. Po, vërtet. Do të thonë, fiton 92.000 euro, Nuk e nuk i futet në kukumare, e bleremi. Jo, nuk është i Po se pasarë. ekziston, nuk ekziston kukumata bixhozqiu. Ku e? I Çfarë mori. kukumare? Kukumata është ai dërguesi që Që e lekët. Ah, që të bësh po, saving, ja, ja, saving. ja, Ka ja, shans ja. bixhozqiu. E ka problemi Gjoziu menaxhimin e Çfarë lekëve. Në mbaj mend kur ishim të vegjël, bënim shumë në këto frutaqja që kishim ato kompjuterat e vegjël, hidhnim 500 lekë edhe bënim 5000 lekë, i hiqnim. Hidhnim 500 lekë pra bënim 3000 lekë. Po, se ka qenë fillimi. Tani Po ja, ashtu të të hinte trashet lëkura, tani të trashet Po, të lëkura edhe me kalimin e vites, me e viteve, humbjet janë më të mëdhaja, edhe thua ti jo do ta bëj atë goditjen më të madhe. 92.000, o, pyk. 92.000 thonë 92.000 edhe me zor, me një mizore, kam qenë live, të më thënë gjithë njerëzit X stop, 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 tërhiqu, tërhiqu, me zor i nxora 40.000. Me zor. Me zor. Të kesh 92.000 euro. Nuk kam ngopemi duke lozur. Po e bora vesh, po në mëngjes të shikoj me llave dhe me birek. Të kesh të të A cigare, çfarë me llave me byrek? 92.000 euro që në orën 5 e kur del nga kazinoa kush bireku, kush llava. Kjo është, po ziu atë e ka adrenalinën, valla. Sa qip mund të marrësh me 92.000 euro? Të pirdhesh mo tërë vitin. Të hash i fije të dhjesë shoris. Toris të më të shurës. Po ku të mate torisin me 92.000 euro? Sa është? 92.000 euro u qojnë veri nga vari mu. E çfarë? Ja, po qojnë veri. Ja mu veri, ja ku. Qa bët një? Pela, pela. Ja shumë leko, va. E, do t'i bëjmë edhe një përshëndetje të veçantë dhe speciale këtij miku ton. Enzo Attini, Allah. Enzo Attini. Enzo Attini miq, që sot ka dy dhurata për miqta. Dy dhurata. Do t'i vësh dhuratën e Enzo Attinit edhe të dua tre emisione me dhuratën. E dua tani të lëvizi klepi asiri. Se mu kalba me këto si zaqori, pjeri. Tani nuk e di, janë dy dhurata nga Enzo Attini. Po, urdhë Maria. Do zotin mbase kam goditur të sakta, një është për meshkuj edhe një për femra. Ja hape një herë dhe ne shikojeni çfarë na ka dhuruar sot. Oh jo, janë të Maria sot. Jam si prek. Po ashtu to marrë. E prit ta bëj dhuratën këtë ja. Bravo. Oh, çfarë syzesh. Urdhra. Enzo, Enzo Atin. Enzo Atini miq, dhurata për Marian. ku me pa vetëm. Po kujtë ti të Marian tani? Do të shkoj. Po më pëlqejnë. Të pëlqen? Baj pak. Jo urdhë. Ega, more. To asi zava. Ja, të më. Da të shoh pak. Po, me shpi. Je shumë bjondë për ato që shisa. Ço ka Antoni? Vando, ky fat arava pasha. Të bëj. Enzo Atini jo vetëm Siza, po edhe Dylbi. Ta bie unë në kalas në majë të hundës. O Maria, ti gëzoni, ti gëzoni. Edhe ti dhe Reni, urdhra. Shumë shik. Ha? Tjetër Kam edhe unë një dhuratë për juve. Urdhra. Ama ato. E shikoni atë dhurat Maria, ti s'na dhe gjë. Nëse ti na dhe dashurinë dhe personazhin e parë VIP që erdhi në Sot e podcast. nuk di atë që merja, se tani është... Po, good publik janë tonë. E kemi pak atë, Ja. na ikën tradita. Çfarë tha? Rakip soj, vlla. Rakip Soj. Raki ftoi. Më tha i burri që e bleva, tha sigurisht tha nuk kanë provuar çuna, tha. Po. Edhe Shumë shumë faleminderit Maria. Është kënaqësi për neve edhe për Për djeksa. ta djeksat me qef. që sot kemi Do pini sa më shumë rakip ftoj. Të pini rakip ftoj që t'ju lëvizë pa jave. Nuk është 500 lekë teke. Sa është kjo? A, e ftoj vetë shumë. E ftojt 4000 lekë tek, atë lëvizë vetëm një koqe bajam. Gjithashtu Pistele këtu. Falenderojmë miqtë tanë, Tanin Serdian dhe Martinin për këto gjëra që na kanë mbushur tavolinën sot. Gjova 80.000 lek benzin të Antoni për darkë. Po, urdhëro. Po luftë sot. 2000 sa lek. I thuaj Antonit do ta sponsorizoj vet zoti Remi Zeko, thuaj, udhëtimin tjetër, thuaj. Që nga Rusia. Apo jo, do ta Kush thuaj. është Anton? Anton Bella është figurë publike, është i pari që ka ardhur në podcast nga figura publike të televizionit. Ishte para disa ditësh. Herës tjetër do dërgojnë mushkat nga ferma, do vinë do marrin. Do marrin. Me mushka vish me kuaj si aga, valla. Që e le becat e këto. Faleminderit. Me një dek jonë që vish në Gjirokastër. Edhe një herë kemi ujë burimi, Estrela 0.0 alkool. Kemi dhe Për të tëra bizneset që janë halal, është njëshi. Po, ja, dhe kemi edhe këtë të voglën, mikri. Ato janë për këta tipa të vëlla, ta marrin ta pinë në mëngjes, të bëjnë gargale. Kjo është njëshi Estela, Galica. Shumë, shumë faleminderit Tanit, Seljan dhe Martinit dhe njerë, shumë faleminderit Enzo Atini. Tani dhe Martini. ëh. Tani dhe Martini na mbushin tavolinë. Tani, Seldiani dhe Martini janë çunat e Ka dhe ujë Maria. distributor që na sponsorizojnë me këto Jeri pije. Zoti, jeri Zoti. Janë që nga fillimi i podcastit, sepse ndodhi një herë, po të kujtohet ai që më thëti mua, ai pak i shëndoshi Naqja. Ai që ri në Janin, Na që ti. kishte ardhur një herë me ca bira alfa që nga Greku. Edhe bërëm një podcast me bira alfa. E kam zakon shqiptarët e Greqisë me pru gjëra, Fiks, fiks. nga Greqia. Sa i ka tani me Serbianin dhe Martinin, qa është ajo bira tjetër? Që është ki çakmak ka ki fort ki do muskull të shqiptar. Që keni këto çakmak e mona vradhën. Çakmak ka kazinoj. Çfarë do? Mos e përmendi. Ore, Dy kazino sa i? Po ai do muskull. Po, do pyet ajo punë, po, ne. Po do pit, po ç'është? Po unë që s'kam bit, do marr një pak bit me qira, 30 euro. 30 euro një pak bit me qira, po ka 30 euro di gjua që i ka zë jushe. 30 euro. Apo një. Ti më thua për bebelinot e vajzës që do 700 lekë në ditë. 700 lekë një dhjetë. Jo, Një dhjetë. një dhjetë. Që po të asë ti area ti mbarove përfundimisht, vlla, ekonomikisht. Ba e mirë vazën, vlla. Jo, unë... Nuk i bëjmë bashkë na që janë rëmi, thonë, ne kemi ndër t'i bëjmë bashkë. Po duan të vinë sponsorat, do të na paguajnë bileta, si do vinë bashkë, s'lë punën na që atë. A, bravo, edhe zotria edhe që nga Rusia paguaj ti tëra do lekë. La blef, nuk shikon u thinjëm sa erdha në aeroport në Istanbul. 12 euro i sanduiç në Istanbul. Si e ka emrin kjo? Alol. Podcast Po- Experience. Podcast Experience Gjirokastër. Po. Veç një sekundë me qitë një story. Jo, mo, hidha. Zonja dhe zotrinj, jemi live te podcasti Gjirokastër. Te podcasti polaqve, polaqve. Atëherë, do ta bëj tag podcasti këtu që të futeni, por jemi dhe live në YouTube te Maria, në YouTube, Në them, TikTok. në Në TikTok, TikTok. në Maria Prifti. Zgjidhni dhe merrni, Këtë të doni. jeni të mirëpritur. Kiss, kiss. Dëgjoj, është në stadium. E, Experience. sa të shkojnë në grupa. Janë si sa origjinal janë me të vërtetë. Do të ta më hapi shikoj, ke certifikatën e sigurisë aty. Mi reklamon mua kot këta dhe Big Brother. Ne do bëjmë reklamën numër 1. Ah, bravo. Shikon certifikatën e E sigurisë. Gjoatini. Edhe kartë të hapni dhe në një vizë. Ah, ka. E pe kartën? Është të hapni një Aga, tani riu. Ti kemi lënë vese. Rik terbjet, do thua, zhërë urë. Kemi lënë vajzat që të merren me vese. Po, ne lamë vese. Ne i lamë veset, janë vajzat tani që kanë vese. Po që ne na u futu në thes. Sa u hap rruga e re e Sarandës, iku Qafe Muzos, u harua. S'kalon më njeri te Qafe Muzos. Vërtet. Sa Iku histori. Qafe Muzos. Shumë histori rëndë. Historira tragjike, historira adrenalin. Adrenalin e pa parë, si dhe për neve punon të zoti 24 24 orë mos bildësit zoti. Makinën dik kanë Ika tea e kë tea e. Hajde prap. Investime, investime të papara në Gjirokastër të vini të investoni. Është e bukur, Të më të më ndjekim, të më ndjekim mua që erdha nga Greqia dhe investova në, me, me lop. Po ç'bëje me lop? Po më shpuri plaku, o kam ca prona, atë jam dha mua do bëjmë lop. E hajde bëj lop, unë erdha me Nike Air Jordan e me gjëra me lop. E fillova atë, pastro baga, milu lop që e dua, e dua fshatin, o vlla, po s'ja kisha idenë, o vlla. Kur erdhe nga Greqia? Kur erdha nga Greqia, o me lope, me dele, me ato mire ma akoma, e ke nuk po s'ja di anën, o. Edhe? E kupton? Tani në një moment më thot ai që bëni, ai ujku që punoja atje, ai Kingu, e më thot mua do shpiesh lopën. Këto shpie më thash. Se u lurit e lopa të natën, më këtu ja unë, të shpie të mbarset lopa më tha mua. O, o, të dino dhe lopa. E, Ta cfinosim. E në metro e tha s'ka veterineru t'i futi shiringën, shiringa është 50.000 lekë më tha. Po kjo ta mbaci lopa. Po kush ta mbarsi lopën? Mo ta shpiesh te te Muquremi më tha mua poshtë ma shkullor, se ka një demaj të madh. Edhe? Ta dhe që i thash, do ta shpiesh më tha mua, marrën Laramanin, po të shkule Laramania, Laramania që e bishke. More çove të demi. Laramania para se të vete unë të dinase, më tha mua, unë do pi një bire Stella, tha. Se të në aqë, Ja, këzuar. Maria me koktelin Sex on the Beach. që të... Sex on the beach edhe kam një tjetër kamikaz këtu ja. Një këtu do ta bëj, do ta provoj edhe këtë. Po, po. Mbaron njëra atë Se. Sex on the Beachin, pastaj kamikaz. Që të vinë afshta, Laramania, Dëgjoj Maria se është histori e bukur. Fiu biru Laramania, a e mora unë prej dore Laramane lopën edhe shkura të Muquremi poshtë ma shkullor. Prishte demi atje. Po demi. U demi e u lopa. Majta sun djathas demi e me, më fundimit. E, se demi do të ri lartë. E, Lopa që e madhe. Edhe gjetëm një si shkallë atje, të inte demi ta... Ipi demi Të filloi. bënte punën. Ëhë. Ipi demi një, dy, majtas, djathas. Në një moment iku lopa një dhe më erë një spruco mua demi. Më mbini siri. Ajo që sperm 220 kg. E të thash më la pasoja, a që sperm batuto. Shko po më dha, makino demi kishte një vit e gjysmë pa bërë seks. Përvoj. Tani do drama pakete maleve, që pa në fjerit e mua t'i bëj seminat e shme. Unë i kam nga përvoja. Po miro tani të shkiti lopa. Shkiti lopa ose demi që në eufori të madhe, që ishte vetën vetën. Edhe Jipte mite la Ramania, pite birën, kishte sforcime. edhe Një të më njanuar ditën, një të ardhë ai vat në afsh. Fuck! Të erdhi e ngrohtë për Ik, më tha mua, po e forta është se po e hodhi dëmi një herë, më fal, po, po e hodhi dëmi një herë, do të vish në nesme. Po pse? Ashtu tha mu Quremi. Të me e prapë. Po vish prapë, tha mua, po ta e di, tha po. Po qysh tha Ramaja, o ta shkje në shkodhi, tha që... E i e pa me bu me lan kapa. I cili alo po të mëngjes e veni të ure kardhi që pini bira. Ja, o, historira, Historira, historira. historira, investime të bukura. Yeah. E, po le pastaj kur Lëvizja ja, ta, ta përfundoj me me lokët, me këto gjëra. Si? Mos më dëgjoj pastaj. Ah. A vazhdo na ra Angelo Atili. E, ta përfundoj me lokët nuk po më pjesësh më. Mbaroj. Te mali lart, Mhm. që kua një mbire i madhi. E, E kuptove, i lëshova unë, më tha mua një mik, lëshoj lart, më tha mua lopët, tha, se nuk e kesh punë të vi nga fusha, më tha, të si Maria, lopa, pupa. 1, 2, 2, 2, 3 ditë më vinin më lopët mua. po pse? Po dëgjoj mua, marrë un telefon atje, më thash, ore, ke parë një lopët e mia? Lart, e mali, ma shko, shtëvi lopët më tha mua, lart ka plantacionet e madhi. Hani na shash lopët, o vlla, nuk vini më. Kur erdhi njëra, erdhi, erdhi, erdhi fluturote. Ke bërë hekur. Se për ballë. Se vini madha. Ma shash, të kunjaje. Në ato kohë, po. Të gjithë, ose nga hape pak derën, ose na... Na... U bërë do mani sera. U po do mani sera, fare. Lere, më ndryshe tani. Maria, të kemi parë edhe në këto, në rrjetet sociale, po e po, po në YouTube. Me ca personazhe shumë të njohur të televizionit të, të artit shqiptar, siç është MC Kresha, MC Kresha, MC Noizi, Varosi, Blerin Destani, shumë disa... shumë emra Ka qenë një event special, ka qenë një event special te... Se di pa përmend, ka Jo, qenë te përmend, Casino Arena, nuk është problem. edhe ka qenë një bashkëpunim i Noizit me ata për një mbrëmje pokeri, të cilën e fitova. E fitove ti mes ka gjë meshkujve. E fitova. E more Jam vesh tani. Nona e krimit, e E more vesh se fitova. ku ke dëftuar në studio ti. Ishte, Normal, jo, ishte profesionista. për bamirësi, Për bamirësi. po, 10.000 euro, i tham për bamirësi të spitalit Nën Tereza, Super. edhe ka qenë një nga eksperiencat më perl që kam kaluar. Si ishte MC Kresha si tip? MC Kresha një ish mërti. Figurë, Tër ajo famë, tër ajo vëmendje që kam, por nuk i kam marrë. Blerin Destani, Nuk ë? kam marrë. Edhe aktori Blerin Destani. Po, dhe ai i mrekullueshëm. Dhe Noizi. Shumë njerëz të thjeshtë. Shumë njerëz të thjeshtë me këmbë në tokë. Me këmbë në tokë. Se shumë veta thonë për këta që jo më ndjer më vinë, jo, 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 çfarë. jo, absolutisht, jo. Edhe bile nuk unë bë bast edhe për ti kur të panë që rrezik hodhe storin apo ashtu, ua, ç'ne Maria te këta, Maria mund të na duket mendje e madhe apo kështu apo kështu, ja kush Maria. Njeriu më i Jo, thjeshtë, jo. edukuar, njeri tamam. Për zotin e madh jam shumë njeri i thjeshtë. Sepse kështu të etiketojnë shumica Po, se e njerëzit tyre, njohin kupton? nga rrjetet E pra, sociale, o, po kjo ka edhe- por kjo. Edhe Kjo është e famshme kjo, kjo është ashtu. Daljo. Dhe, Me radhë të parë jemi njerëz. Nuk është 100% ai individi që promovohet në rrjetet sociale. Disa video në rrjetet sociale bëhen dhe janë të ekzagjeruara për qef, për të qeshur, për fan, për të marrë dhe klikime dhe për të marrë dhe followersa. Po, pra. A bëni follower. Ja, i të Jo vetëm follow, edhe like, edhe subscribe. Edhe like edhe subscribe në YouTube, Maria Slots në YouTube. Experience Gjirokastra Podcast. Bravo. Apo Podcast Experience Gjirokastra. Si ta duam më vetëm të na Nuk ka të shumë i let do... Nuk është se po ju kërkojmë lek, se është kjo... Është falas, more, është falas. Është Free, edhe, free. edhe mundësisht, një lutje, mundësisht për këta komentuesat. Që shajnë, që ofendojnë. Që i kanë kaluar gjitha në jetë. Tamam. Ah, këta, neve jemi askushi për ata, që rrinë e shajnë aty, ja hanë fara. Hanë fara. Ka një telefon Ka një telefon. me 5% bateri. Ja, ai zot ka faqe, ka hapur teknologjinë ai shumë. Se ka dhënë telefon me internet këtyre. Ai hanë fara edhe vjen të shanë nga familja, të shanë Të shpëlan ai. Të kritikon, sikur po i Të jep mendje. Të jep mendje. Po, Okej, sikur i ke marrë borxh, sikur i ke borxh, ose sikur i ke rënë në qafë atij, ose Ndërkohë ti po bën punën tënde, vjen në hallin tënd. Ndërsa unë e bëj për qefin tim, për arsyet e mia, edhe nëse ti s'do me Mos më ndjek valla. Hiq. Block mër, Unfollow. block mër, çfarë unfollow? Është e pa besueshme njerëzit të kenë follow edhe të shajnë. Sigurisht, ato Të po jetë fans Edhe të edhe shaj. të shajnë. Ato komentet kaq banale, kaq nuk kanë vend më. Nuk Tamam. kuptoj ndonjëherë E njerëzit. forta të pashta, një koment tani afër, të pashta te Tajvani tha, ishe shkrehur, tha, i kishe humbur që të gjitha. Atë ditë unë kam lozur një 15 orë afër, 15 orë. 13 orë, 15 orë kam lozur te Tajvani. Kam qenë aq e lodhur, edhe kam bërë dhe fitoren më të madhe që kam dalë nga Tajvani, 15.800. Ai shkruante atje të pash ishe e shkrehur, e lodhur, jo e lodhur, e shkrehur tha i kishe humbur të gjitha. Të pa. Kishe marrë A, kazmat. una? Kishe punuar me kazmat. Po pra, a una e lodhur na që kam lozur tepër orë, Mikrofoni. edhe me 15.800 në xhep tu shku te shtëpia, sikur unë do me thënë, do dal 13 orë. do dal unë atje dhe do t'i tregoj lekët, ja çuna, Ja, se sot ç'bëre. kam humbur unë sot. Kam fituar. Kam fituar unë sot, do bëj parat mode me lekët në xhep. Thoshte i ke humbur lekët, a se dite ç'a kam unë në xhep. Po, Ja fusin portës kot ndonjëherë. Tamam. 1500 euro ora ti. Po këta shqiptar po. 1500 euro ora ti fitim, këta shqiptarët, tjeta ja fut kot. Pi një kafe ai, Edhe një raki. i gjiroset edhe dhëmbi këtu, I bëni vetë. ka 20 vjet pa la dhëmbët, të jep edhe kritikën. Si e thua I këtë? kishe humbur të gjithë. Po s'këjemi ne njerëz, po. O pse o dhe? Po pse të më kritikosh, o pse të më shas, pse të më ofendosh? Në vend që të më Çdo bëra, po të bëra një emision të bukur, ftova Marin, ti një sarkazm bërë publikojmë, po dolla. Po mua po se ndiq o valla, nuk E e co para, ik shiko. Po ndaj, po ndaj. Ik shiko telenovela turke, mu nxish pak, fuq pak. Mos shiko neve, Çok şükür. po shiki. Buldum çengel, kalkan dollapi, thon frigoriferi. E di ku t'ja thon buldum çengel? Jo. Spinancës. Buldum çengel, i spinancën ria unë tak. Po të shikosh që troguli vitit 2026 është kulmi. Ë? Kulmi mu. Ti e ke do të pa shoh në telenovela, shoh në Të më mburi mua Erdogani këta, po këta s'din fare valla qa Turqia më fare se hedhin politik. E di qa është Turqia, më Turqia është një shtet i mbaruar valla. I mbaruar, mos e këta s'udhëtoj, i shikoj në filma. Qa? Ku do të thuaj, po një xhiro thuaj, ande. Qa, mo ik një herë, mo ik një herë. Di një nga, Erdogani, i shikoj di një nga lekët. Erdogani, më fal për fjalën, është i vetmi lider, se e futum te politika, më fal Maria, është i vetmi lider që hamulet, ham, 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 bën deklarata, do luftoj atë, do luftoj këtë, asë luftë s'ka hapur. S'ka për fare. Kot mu janë shiko realatin, i la vendet muslimane të Të zgjidh me një të desin, Të han të kot. desin, po fut atë, fut këtë. A ne nuk na duhen këto. Se reklam, reklam, Nuk na duhen këto. publicitet. Remi. Se se do ri. Vjen aty atë të i shkojnë. Të duket ato. Ë? Të ky bjond këto. Është i zi shumë, që i zi shumë muhabeti. Të Se shkojnë. keni dhe këtë të folurën seksi juve në Gjirokastër. Jo, Është seksi e folura? Ah, okay. Ku s'kam dashtore? Dashnore, dashnor s'kam asun, s'kam thonë ai. Po, po, po. Hadi madh. Seksi kjo kesadeksi. Ë? Si dhe Nuk u single vdesim neve, se kemi Dorinën. Si do rinë. Do U lodhe me të matë. Ka dhe një. U lodhe me të matën, vazhdo me të djathtën. Sa të bëhen kallë. Ua. Po kallo që ka fundi gushtit. Sa të ikim në Rusi, kallo! Vazhdojmë. Se këtu të Jo, nuk ka, vazhdojmë. Po këtu të zësh një femër shqiptare me dy gjithë të lutura, me grushqira. Po pse do ta? Jo. Po, ja dëgjoj. Nuk ka thënë? Apo pse ti vetëm dhe dashke këtu në Gjirokastër, mos e do dhe ti deri në shtëpi. Po tani jam unë harrove që jemi Gjirokastrit? Unë s'dua të lëviz fare se nuk ka vajtur nafta 2000 lekë. Ku të vete unë A tash? s'ka qytete të tjera afër tani, mund ta gjesh të s'ke janë në rrjetet sociale, mund ta gjesh në rrjetet sociale. Po do vi ajo apo do rinë online? unë? Po do ta kujtoni tani, ajo nuk do bashkëtoni ose mund të Po bashkëtoni. kjo është thelbi 2000 lekë nafta të vete unë tani apo të vi ajo? Apo të hajni me Ja, shok? që do në Gjirokastriti në origjinë. Të paktën ta ndajmë në gjysmë. E, bravo. Në ballë që takojmë. Takojmë në paca, ja. Apo në paçi. Iku dhe Se është vështirë të gjesh të bësh lidhje në Shqipëri, a? Apo në Gjirokastër, po thua. Jo, shko, Remi e ka dhafin që është femrat kanë shumë kërkesa të çuditshme. Do të thënë, sa mjafti një femër, të thotë ajo për shembull, ç'makinë ke? Pyetje e parë, pyetje e dytë. Ku të punon mami, babi, Pron ke. ç'pron ke, me çfarë merresh. Ndërkohë që ti mund të jesh një Mentalitet shumë i kufizuar, a? Po shumica kështu janë. U, po pse, ku tu do rrim ne të ham qoftë e gjizë? Po qoftë e gjizë vjetër bota ha në Gjirokastër. Mos të hani ju. Ku do ti të hash prudo? Edhe shiko, më e bukur është sepse kjo ka ndodhur tani vitet e fundit, sepse shohim shumë nga këto Instagram, Online. të Facebookera, njërën tjetrën edhe thot pse të ketë marrja të dashur filanin që t'ja plotësoj të tëra, pse mos të kem edhe unë jo, sepse këtu është akoma i thelbi që unë o zi të dashur, po ai të më plotësoj mua të gjitha, o më japi pushimet, o më blej këtë çantën, o më blej këto syzet e Enzo Attini, do më blej këto bizhut. Ti thua nuk kanë mundësi ekonomike vetë ato me ja plotësu vetes, nuk Shumë i pak, kanë shumë pak, shumë pak femra e kanë të mundësi ekonomike. Shumica presin. Presin në mesh. Do të thënë, këto nuk është se i them unë, këto i kanë të dëgjuara nga muhabetet me çunat që bëjnë, kupton, që kemi bërë. Se s'janë të thjeshta, mos e thjeshtësia të bën një lidhje më perfekte. Nuk e Të di. jesh të jetë çifti i thjesht bën një lidhje më perfekte. Se ço eci, le ta ndërtojnë të ardhmen së bashku dhe me atë lidhje në këto, jo me mua, po jo, këta një lidhje, pa unë s'lidhem. Shohin edhe këto emisione do. Kemi kone të lidhemi tani o Maria, ne jemi uqët. Ama mbaroj. Vallai me mu dhënë të rasti, vetëm bixhozxhi mos jetë edhe. Po pse nuk e do bixhozxhi ti? Pa dale pak. Po dy bixhozxhi në një shtëpi janë. Nuk bëhen. Nuk Ka të bëhen. drejtë. Njëri duhet të lojë të bëj mut lekët, tjetri Tjetri të rritë në spital. Hajde. Bile si për e gjithë një bilioner me bë unë milioner. Nga bëja t'ja e kish bërë. Po, Po, se No, do stop. na nderonte, jo për duhet të gjej një bilioner, kjo. Që ta bëj milioner. Maria që të ta bëj milioner. Pastaj ai milioneri do li marrin, do ka një tjetër, do mbaroj fare. Bare fare, mo çaj. Ti po ma marrë një tjetër. Mbarojnë lekët ndryshe, vetëm bixhoz mund mbarojnë lekët. Jo, e ke gabim. Ku? Të ta them? A, sa- Ka të drejtë. Ua. Princi i Arabisë, atëre kur lëshoi djalin e tij, ai lëshoi në Angli, në Oxford, kupton? I tha djali të pi, i tha alkool, i tha. E ule të pi, i tha, s'ka gjë. i tha. Është e vërtet kjo. Djali i tha vetëm me femra. i tha. E ule të vej, i tha. S'ka gjë, i tha. Djali filloi i bixhozin, i tha, prej biletën të duaj në shtëpi. i tha. Se bravo. Vetëm bixhozi është ka të drejtë më. Çfarë do thoshe ti? Në ato vite, Ja, një sekond, bëj një përshëndetje për Seltin një herë këtu, pastaj. Apo Selti, Selti neve shikosh na ka sjell Selti, Selti është ky zotëria që na ka sjell këto bira. Ju burime. Mashallah. se. Faleminderit Selti, Tani dhe Martini, friends. Në ato kohëra, Maria, nuk e di po e ke marrë vesh, po në Shqipëri u hapën këto firmat piramidale, jo Vefa, jo Gjallica, Remi di shumë mirë. Edhe këto njerëzit që kishin lek, venin hidhen te këto firma piramidale, se thoshte ai, ke 5000 euro, Vjen me mua dhe për 5 vite do marrësh 100.000 euro, e kupton? Po, Sutje. Sutje. Po surati sutjes më e Sutje e motra. Sutje e motra. Sutje e agroposit në një. Po se këtë Shqipëri sutje. Qa, sot ja është mashkull apo femër? Femër bashku. Po po mashkull dhe rodash. O zot me. E pa që Sutja. Ore që firma piramidale. Piramidale. Firma piramidale i kam dëgjuar e Edhe di. dolën këta tani kudo. Sutja, Xhaferi, ishin plot. Xhaferi, po s'keni lek than, hajde bjeraj ne. Këtë Xhaferin e kam dëgjuar. Po, Ne se rregullojmë ne thon ata. I morën këta, e ato lekët të tëra, edhe u zhdukën. Edhe ikën, dilni pastaj këta, jo dua lekët e mia, jo ik në për kanqera në këto ambasada, Po, jo. që të filloj Tani, ja, Te kjo është diçka tjetër që po thua ti. Po jo, mo janë firma piramidale, e kupton mbarove. Të tëra lekët që kishte Remi, që o bëte e fermën, i hodhi të sudje. Ngeli Remi, pa fermi ku në Rusi. Me gisht në Po, gojë. them, Në këto vestet, në këto vestet që mund të ketë në njeriu, domethënë që janë droga, kur ku ta di unë qa tjetër, në atë etizmus që mund të ketë Po, po, e thizmus, e. veset. Veset, veset o. Dhe thanë krejt. Bixhozi është në krye, në top. Edhe alkooli, ej. Në Alkooli më shumë të shkatron, Alkooli është droga më e rëndë, është vesi më i madh. Alkooli është vest, është ka pushtuar tërë botën, është number one. Alkooli. Number one është alkooli, në kështu ja, në Google me kontrollu kush është vesi më i frikshëm, është alkooli, bixhozi, pastaj droga. Droga është e treta. Droga është e treta. Po. Se në pamundësi, në pamundësi drogën ta blesh, o vlla. Është e shtrenjtë droga. Po, femrat të sajt atje. A, nuk e di. Po, femra do 20 euro, Kam valla. interesuar ta shikoj ti. Nëse? Bashkë. Po femra 20 euro në Greqi, o vlla. Bu, të pirvesh. Po këtu pse nuk i hapin Tani, këto shtëpi? tani ka ndryshuar 26 se duhet të ruash bitën se mund të hash edhe një pistollë. Po pse? Vetëm të dinasë se pa pistollë. Del në mëngjes dha, thua po dale, po unë sikur kisha mua sot. Unë sikur kisha problem, thua, valla, tani s'kam. E, fratello. Fratello. Ne po shoh njërin që po qesh atje. Ore, Me ju, me ju jemi. është Rusi, është Rusi. Ej, ju dua fort. Atë pi shoh pak sa veta janë. Sa vetë? Në 200, 200 e diçka. 200 janë super. Shikoj, e jam, e, jam, ka. Jemi. Jam 200, jam pak si, nuk shikoj. Jo, jo, jo këto ne. A, këto! Po ti ose lë, sa kemi neve? Ne 38. Urdhra. Jo, Instagrami nuk ka, Instagrami, nuk ka, nuk ka. Jeni fukari. Po në Gjirokastër shikojnë ndeshje mu. Po mirë, pa mbledhje kalojnë në TikTok. Bile futen në TikTok. Që mund të hap unë Instagramin tim. Ta bëjmë live në Instagram. 200 janë shumë andi. Jo, Ne- nuk janë Jo, shumë, Maria- është mëse normale. Për Mariën janë normale 200. Janë normale mu, e. Maria është tjetër stad o burr, nuk është stadi i Jo, po Tom. çuditërisht, çuditërisht me rrjetet sociale. 100 pak hapim, po me live. Budallaj e live kapun 200 një ditë neve, si punë e Maria. Po me kështu me like veni Me live vemi mirë. Çuditërisht, jo çuditërisht, po njerëzit e kanë vlerësuar spontanitetin tim edhe Po, janë njeri drejt për drejt, njeri që nuk bën furça, nuk bën Farzi më erdhi mesazh, thot vajtëm deri në 538 para 8 minuta, para 5 minuta. 538. Po. Kush e duke mesazhin? Në followers aty. Ore, mari që ti. Skupira. Kush ja i që na Ai informoi? nuk po gjej. Edhe një herë të përshëndesim miqtë atje. Menaxheri. Aga, jemi te TikToku. TikTok Podcast Experience Gjirokastra. Jemi TikTok. live. Rusi Maria Gesti Ujku. Ujku. Gjeta. Pas kamerave. SNG-ja, Ujku. Blerua nuk është se kishte 500 punë. Problema kishte kishte 500 nade. Ti o që ku është. Ka iku në kujt Blerua. Checking for connection. Ja fut me wireless, se kemi wireless, Po, frikë. e fut. Frikë. You are live now. Opa, super. Hikja Respekte, respekte, Maria Slots. Ah, bravo. Iku. Kemi, Po jemi në Instagram. na, jemi në Instagram. Maria Prifja dhe, gëzuar miq. Nuk janë futur akoma, ja tani u futen, do futen, avash avash, po si vini re këti, as këte as futen. Po më futuni ju, se kemi do ikim dhe ne. Po qa e, o budalla, po TikToku ka algoritëm. Jemi te podcasti i Gjirokastrës. Respekte miq, respekte, kemi Rusin. Respekte edhe Kemi Rusin, sa mori vesh Rusin që u vi Maria këtu. Shtis. Ha? Shtis nga Moska. I tha Putinit i kanë qiku se kanë qik Putin. po. Thash Ariu Rus, Se si name. i thash e si hale, e si pun. I thash Ariu Rus, o vi Maria, shtis do vete Gjirokastër. I ko më dha mua pa ti, ku kapesh ti, ku mblidhesh ti. Ja. Tani përveç Tanit Selvianit dhe Martinit, si dhe Enzo Atinit, ë, brendit të syzeve, të bizhuve, e, shumë gjërave kemi dhe këta miq tanë nga Gjirokastra, ti falenderojmë dhe këta. Ti falenderoj E, se Na kanë na kanë ndihmuar shumë edhe po na ndihmojnë. Aspet thaf. E shumë të mirë, shumë të mirë njerëzit tu në Gjirokastër. Po shiko, neve Shumë të mirë pritshëm, shumë e kemi traditë o Maria, mikpritjen e mikut. Në përgjithësi shqiptarët. Përgjithësisht shqiptarët, jo vetëm në Gjirokastër. Përgjithësi shqiptarët. Bile, bile, dua të bëj dhe një ndërhyrje të vogël. Kemi dhe miq nga Kosova që na ndjekin dhe që na vlerësojnë shumë. Edhe që mua më, do me thënë, nuk është se më vjen çudi për faktin e dialektit, sepse neve kemi një dialekt pak sa ndryshe. nga- Kosovarët, big Albania, Allah, shqiptarët. Po një koment ishte që ju kuptoj shumë mirë thash çdo gjë që thoni. tha. Kupton dhe kjo është për të falenderuar. Si na kupton be, ti tra. I falenderoj miq kudo që janë Kosovë, në diasporë, në Të shqiptarë kudu që ndodhen Allah. Dua të Ku janë? përshëndes edhe një mikun tim Gent Saraçi, e përshëndes ndodhet në Norvegji. Po, Edhe e kishte hedhur një ditë një foto, një kështu një video të djalit të vogël. Po. Edhe luante djali me ca lojra kështu, nga këto që Lego. Jo, jo, ishte një nga ato që jenë dhe i bën bashkë të kuqet, bashkë blut, siç ishin neve të vegjël. Edhe i bëra unë nga një koment, i thash, ka lezet, i thash, luajnë lojra tamam, jo si neve, i thash që kur ishim të vegjël binin në kaldrë, në sokak, gjakra andej Me karroca. Na Mirë, qja, karroca. na qja. Filloi kjo, përshëndet nga thot na qja. Me karroca. Edhe dëgjona më tha, ku ka më mirë o budalla, më tha mua se sa të rritesh ashtu tha. Këtu tha, po Si të rritesh thuaj atje, që mini një pakon kaqe me sheqerën, edhe hani më. po mirë. Edhe kur kafshoj atë bukën me sheqer, me elektrizon dhe tër kokën. Po mirë, po mirë. Kap! Ai po thuaj. Me sheqerin me ujë se Më pa një kiri ku me rikonë, a se është i mirë të bërë mirë. Është bërë ti, edhe bërë. Mirë, mirë, Po po trahana ja trahana me piperë, të ditë e futë këti të skaq. Ç'bëti? trauma, trauma. Në krye të muajt e kisha mua zoti shok. Mua zoti të rritë këtu, ç'ke të po po po. po. Lëvizi të shqiptarët me kishte të nga mua zoti. Po qa po ti, po ti shqipe të ke prusë, pa. Mirë, mirë, po. Mbaroj e përfundoj se s'të E po fundi ju sepse ki më tha mua është 100 herë më mirë të rritesh siç jemi rritur neve, tha, se sa të rritesh si këtu, tha, që i detyrojnë në shkolla që të bëhen gay. I japin mësime se si ti, do të thënë të bëhesh gay, sepse andea i këto E, i vrave në bith. këto sindikat. Këto sindikat. Me pak fjalë i vrasin në bith. Kupton? Shkolla ata kanë sindikata ata që Fjalë ku ti plot kjo. Do të vrasin në bith që në që të njëri, e kupton tani se andea janë Pero pse zgjodhesh kur atë thuaj? Po ati e vajti, unë tha me zi, tha, i ka tha, tani tha, jam bërë pishman nga një anë, nuk e di. Pero varu poshtë. Po ç'të bëj këtu, po këtu. Po tani Ë? Mund ta Do vaj bithën. Majta Nuk dija sa të maja. Se Pikachu jam ka sjell shumë fat. Tek ajo video që kam marrë që takove Noizin, mos e gjë me Pikachu? Po, po. Pikachu jam ka sjell shumë fat. Pikachu Fitova bravo. turnamentin, e fitova Ishe me turnamentin. Pikachu dhe tu kam Me jam. Pikachu kam qenë. Po. Urdhro. Të kujtojnë filmat që shikonin kur ishim të vegjël Pikachu, Lupin, Spider-Man, Batman. Po, me Po tani- Këto jemi rritur. Po mirë, një sponsor të cigareve ne nuk na erdhi ndonjëri. Po jo, po nuk lejohet cigaret në që ti bëhet reklam. Ua, Edhe te këto makinat e Formula 1-s, mban mend te Ferrari Po. që ishte Marlboro. Marlboro e Nuk mirë. ka më tani, ka hequr se është kështu. Anti-marketing ku di unë, është është e turpshme. E në TikTok. Jo, jo, po, edhe në TikTok të dera tabela. TikToku të del direkt tabela atë jam. Kështu që neve do presim tek podcastet e ardhshme, të vinë sponsora do të reklamuar urdhro. Erdhi Anton Bello, tani është Maria, nesër do vi dikush tjetër. Ore, po i ke ti nuk vi më unë. Si? As Maria s'vi më më në podcast. Kush do ta udhëheqë podcastin? Ku Do vi Blekura. Bleva. Blerua do të lësh appointment një javë para më takim. Appointment. Blerua ka agent të ngarkuar më. Do vi Blekura. Po jo, më, nuk është se i ka nesër, dale. Ti pastaj uron që të ikë një herë e mirë. Ki je për të ikur, Edhe bre. të ikësh. Po ç'të bëj, të Jemi, rri si kur ku do emigracion është do vlla, hapur i ke dirë. Po zëmra, po të paktën Andrea do vete, do marr 2500 euro në muaj. Po ti marrësh, Do do marrë. do lësh 1700 në qira. Ja i garantuar në Gjermani. Me 2500 do 1700. Jo, po jo, se nuk është aq. Me 600 euro. zgjedh, me jo, jo, s'është 600 Atje euro ku atje qiraja. ku jam unë në plan të vete, Po 800 që do e kapësh ti. 600 euro, plus që Andrea ke më të sigurt, mendoj unë, mendoj për fëmijët më shumë, për Po. familjen, më kupton, rritet ndryshe, si të thuash, rritet Unë do të thosha ta merri mundimin me shku në Zvicër. në Zvicër është pak vështirë. Ndërhyrje kështu e një e një afim. Hiqe fare, Miza, i që mizën të vëm bletën. E fikur është. Hiqe. hiqe fare si interferon Andrea. Po tani s'besoj të bëj. Kështu do të jetë më fare. Po ti mirë, dakord puna. Po ti pse i ke në Rusi? Çdo je në Rusi? Po unë nga eksperienca të bukura më nga ferma, nga prona, nga gjërat, Nga demi. aktivitetet, nga demi. Po ika po tani ikën mosha, më vatëm 45 putka. 45. Fali, fali, fali. Vazhdo, vazhdo. Është e kjo plus 8 metri. Janë ta komentusa. Jo mos dëgjon njeri, vazhdo fundi. Janë ta komentusat e 45 vjeç o vlla, mbaron filmi, do kthehemi, do ikim, kemi pura këtë arë. Ti do ik provoj një. Ta provoj një zë. Po i provojmë këtu është Gjirokastra, pse do iki? Po jo, se unë kam parë që në Gjirokastër kanë ardhur shumë nga këta filipinez, indianë që punojnë. Po kanë ardhur ata, po ata në Filipin rinë një mbi një. Si rrinë? Po ata hapën një mbi një në Filipin. Po pse? Po ja, vi këtu rinë nëpër sokaqet tona, nëpër katoqet tona. Po do Okej, mbushen. rinë siç kemi ndajtur edhe ne, Po, kur kemi po, vajtur mo, në po. emigrim në ato vite që rrishin 10 shqiptarë në një banesë. Po, po. mo. Mira, mirë, po neve ishim më... Filipinezët S'ka- Nuk mund ta unë besoj nuk mund ta gjykosh emigrantin. Jo, nuk e gjykoj, nuk e gjykoj emigrantin, po gjykoj shtetin ton. Përse po pse nuk na mban neve rinin tonë? Ah, Thoshte Neritan Liçaj në një kështu, në një emision që ishte ftuar. Në kohë të Enverit, thoshte, Enveri thoshte nuk i lënte shqiptarët me dal me ikë jashtë shtetit. Enveri i vrau gjithmonë. mo. Nuk i lënte të dilin thon. Po. Kurse tani thon, neve nuk na lën që të rrim në këtë vend. Edhe kjo është plotësisht Po, janë mirë, 100% unë nuk e, jam është e hapur vërtetë. me politikë edhe Jo, jo, nuk është thjesht çështje politike, është çështje që ti këtu nuk e është çështje sociale, tamam. Po, pe politikës ne, pe rregullave të shtetit. Po e pra, kemi që në 2000, ku di unë, isha fëmijë una, i vogël, ishte ajo kënga. Asocimi në vend numëro, na Xhibani, Crazy Girl, kush ishin këta, po ta dëgjosh dita sot, ajo kënga ka kuptim akoma që kanë kaluar 30 vjet. Ah. Sigurisht. po. Vazhdojmë akoma, kërkojmë ujë, drita 24 orë, kërkojmë të vendin në Europë, kërkojmë, ku di unë. Është, ja, dëgjoj këngën, Ore ne asocimi në vend Të numëro. gjithë këta që ne kërkojmë të futemi në Evropë. Po kemi 30 e ca vjet më burr. E Edhe kupton? inshallah, nuk e di. Unë e si Unë e them si emigrant e vuajtur në të të në Greqi me shoqëri që ka vuajtur për punë letrash, stres më vete, të marrësh një shtëpi, mos kesh letra, Greqia akoma. mos të mundesh të lëvizësh nga një shtet në një shtet tjetër, picir, do me thënë me ndreq letra Picir. në Greqi. Edhe të huaj që janë në Evropë, thonë mos u fut në Evropë. Mos u fusni kurrë në Evropë. Ka të drejtë Maria, nuk ka pse të futesh në Evropë, po ne. Italianët thotë mos u fusni kurrë në Evropë. Greqia e vetmi shtet. 15 vjet në Greqi, unë çdo një javë më ndronin emrin, Themistokli, Babi, Jorgo, unë s'dija kë emër kisha. Po pse? Si? Pse? Po se ashtu më në çdo punë që të vjen në Greqi do të vëni nga një emër. E kupton se se thoni do të emrin im ata e qerem. Eqerem. E kupton? E pastaj më Pas thoshtin ke gjetur dhe ti e gjetur, si ke ndruar ti? Po se Po e vuri plaku. Ti the mua e vuri plaku tani e të gjysh. Here parë në jetën time. Remi, Remi shkurt. Remi. Ku të bukur Remi? Remi, Remi. E o nga një emër, babi the Mustakli Jorgo, sa që më thoshte një pakëzo. Po ku e ja pakëzo sa unë, një gomar, ku do më futeshim brenda. Greqia e një shtet në botë. A? Pa letra, të emigrantë. Ku? Në Greqi. Në Greqi, po. Akoma si ka pajisur me letra, shpres. Vetë e ki, Kam vujtur të shkretit, e shqiptarët. gjina i ma. E, Dame psikologjike të vesh tani janë në Kam komunën blerë dhe e prona, Maria. komunën e çdo qyteti o ku ta di. Po. Edhe të presësh me orë të tëra atje, të, edhe nëse Ensima. pranojnë, ensima, Malakies. gjyna, gjyna. Inshallah futet. Inshallah futet. Inshallah futet, inshallah futet Shqipëria në Evropë, Po, për me Kur të futet Shumë e Shqipëria, sigurua. kur të futet Shqipëria në Europë, e di se sa shqiptar do kesh deri tani që po flasin janë diku te 2 milionë, 2.2 milionë. Do t'i kesh 500 shqiptar kur të futet i e di çfarë Apo 1 milion shqiptar. Më shumë ne po kesh ditë në portofol se sa shqiptar janë se po qe troni. Kjo deri i shqiptar. Po ma e. Lëm pak do ma, lëm. Mos e kërko të futet Shqipëria në Europë. A, se di, se di. Mos e kërko, më mirë. Jemi më mirë. Mua më vjen keq për ata që akoma vuajnë. Nuk besoj se na Vuajnë mbi 50% e shqiptarëve. Akoma vuajnë me Ja kanë arritur fshatrat me Në nga dy veta. Angli, në Angli, dje më në Angli që nuk merren, ose mundohen mos merren me punë të pista, nuk mund t'i bëjnë dot letrat në Angli. Është shumë e vështirë. Po të paktën jetojnë. Ka ndryshuar. Po si jetohet me frikë mo shpirti vllai. Është stres i ti e ti e ke letë, Do- se tani aty ke letrat e shtruara atje edhe thua nuk do ta kaloj atë stres, po Jo. Kesh një problem Unë shëndetësor. kam mbi 4 vjet që përpiqem që t'i shtroj ato. Po një dhëmbat e heqësh, një dhëmbat e heqësh në Zvicër Zvicër Sa? 580 franga. 508 franga një jo dhëmbat. Sa Me heqesh? mbush, me mbush, edhe nuk ma mbushi, nuk ma mbushi, ma bëri pa mbukun, në seancë tjetër për Seancë tjetër. Po, po, 580 franga. Urdhë. Më mirë mbaj çuçakisti, moro mbaj atje. 580 franga. E ose mbaj orbit, bëj atje vlla dhe mos e Po, me mbush. bë Sa do vish në Shqipëri. Për me bërë flokët në Zvicër, për me bërë flokët, një shtrirje, do me thënë, 140.000 lekë. Ti është të shtroj 140.000 lekë. Ja i leva unë të mia të mos, sa më morë thua ti mo. Sa më marrin aty? Prerje, qethje, lierje të bardhë. 15 euro. Jo, marrin 20 euro. 5000 rubla. 5000 rubla janë 40 euro. 40 euro. Po se ke bërë dhe një dekapazir atë. Po, Po këto pa bëj pak dorën kështu atë shtatën, na e tregova atë shtatën. A? shtatat e vatër. Na tregoja pak ndjekësve atë shtatën. Një përshëndetje speciale, nuk bëhet shumë, nuk është me kunj. I kam bërë shtata, Shtatat drithëru. Po nuk duhen dy shtata. jo, duhen 5 shtata, po na që si kap dot shtata, që sa kohë luaj bixhoz, nuk i kam kapur 5 shtata. Asnjëherë. Edhe i falenderoj të gjithë njerëz që ma kanë ndryshuar emrin nga Maria, ma kanë vënë emrin Shtata. Ja Shtata, o Shtata. Mirë mbrëma. O Shtata. S'ka perëndi t'i kapi shtatat, po pas podcastit ne të urojmë t'i kapë shtatat. Inshallah, inshallah. E. Po i kape dhe ma blesh ndonjë Ferrari. E di që atë ju ma një histori. Ja, se. Jo, Ferrari. Ja, se Po i smart. I smart, i smart. Një papaqi Ai, po. çubeti është. Po kape shtatën dua një papaqi të vetëm Ah, okay. pronat e dele. E isha dje, para se të vija këtu, ja isha në një kazino. Edhe ishte një djalë, Ave Maria tha se, na që më njohin në për kazino, Ave Maria tha çfarë më bën? Unë i kisha humbur lekët, po rria me telefonin atje, Isha- po prisja lekë të tjera. Po, isha në pritje. Ish, thash unë sa u zbraza. Tha, lere, tha, lere, tha. Dhe unë tha, shumë keq, tha. E bëra, tha, ndales filan kazino. Pse e bëre ndales filan kazino? Se nuk do t'ja përmend emrin, se kazino e mirë, tha. Tha, çfarë, tha, i kapa, tha, 5-7, tha, me bet 40 mi lek. Do me thënë, i kapi 40.000 bobi, Po, edhe nuk i hoqi kur nga kompjuteri. Hilari. I humbi Do. Kokër më kokër, kokër më kokër, aty. Shme si ke bixhoz që po bërë. Nuk Bixhozi kemi të luan të vlerën. lopur, më ka dhënë shpirti, e di sa gjë rrallë është i kapësh ato shtata, edhe ti kapësh me atë bet mrekullueshme 40 40.000 lekë, 40 euro beti. Tek gjuaj. Tek gjujtje 40 milion me t'i dhënë ajo 40.000 euro, është gjë shumë gjë e rrallë. Bixhozi të luan bletën. Por nuk kemi të ngopur, se kemi humbur shumë. Që është ajo memja që ka dalë me atë lezetin e kazinos, sa e ka fut tha një Audi, tha po ka tha, kam fituar tha në kazino, tha ka marrë një Audi 3, e kam fut një Audi 7, tha e ka marrë një Audi 3. Ka futur një shtatë, Po. ka marrë Audi 3, normal. S'ka. Audi 80. Ka bixhoz. Po s'ka bixhozi s'ka që do makinën njëru. Po pse s'un? Po do ta le të nesme prapë. Sa ta marrë Po e marri e fluturojti, s'ka bixhozi që do makinën bixhozi, më me taksi. më. Bixhoziu është për një, kështu bixhozi është për njerëz që s'kan obligime Po, familje. s'ka familje, ato i thëma, s'ka fëmijë. Unë i kam thënë, unë personalisht i kam thënë jetës ik pirdhu. Pse? Se vetmja gjë që më intereson Po është sinqertë si noje, po s'mund të krijoj familje me kriju fëmijë. lek, me kriju, me bë lek, edhe me shku te cila kazino do vemi sonte. Po, Sa do lozim sonte, sa e kemi buxhetin për sonte, 2000, 3000. Vemi këtu, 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 këtu. ku krijon do bixhozi familje, mo, do ta shpjesh fëmijën në kurs, do ta lësh aty ta harrosh. Jo, familje. Jo. Mirë ke harrove fëmijën olla dhe të rrit familje. Familje nuk e kam menduar. Nuk- Atë thot shumë bukur Maria, do me Nuk thënë që besoj se do mundem, do me thënë me kriju një lidhje të shëndetshme me Ta rënë ndonjëherë në dashuri Maria? Kam rënë dashuri, kam rënë, kam sigurisht. Jo me bixhoz, jo me shtatat, me njeri, jo me njeri, me human. Me human. Kam rënë, kam rënë para vitesh. Para vitesh. Para vitesh. E kishe këtë ves? E kisha. Edhe Si që vazhdoi? thonë, gjej një person, thot, që të tërheqi, të të bëj pas vetes. Kam qenë shumë e dashuruar mas atij. Shumë e dashuruar. Edhe prap arrija ta gënjeja vetë. Pse? Nuk donte ai që të lozja unë bixhoz, do me thënë më mbante jo mos loz, jo mos loz, unë punoja dealer blackjack në atë kohë. Edhe aty në blackjack e marroshin orën 1 të natës blackjackun, i kishin manaxherat, këta që janë floor manager, nuk më si më mend fare se kanë kalu dhe shumë vite. Edhe kishte kompjutra. Mbaronte blackjacku, unë na blackjacku direkt në Te kompjuter, kompjuter. na puna në kompjuter. Po normal. Ku je, ma bënte muaj? Te black. Po me atë rrjen ndonjë çikë. S'kemi maruar akoma. Se e do të reme kur punon e kamarier. S'kemi maruar Kemi maruar akoma punën ai për jashtë, apo ja bëra një herë, dy herë, tre herë, ç'ne kjo vonohet të 4 mëngjesit. Të erdhi atje pas. Për jashta, për jashta dim, tha se këtu jam. Oh, tha ka kalu finali, sepse i njifte ai, kush ishin ata dilerat e tjerë, ose ata më lartë se dilerat. Tha për jashta, tha, po, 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 me një, po imagjino që i kam qenë tmerrësisht, e. E dashuruar. Duhet ta marrësh vendim vetë, Sa kohë zgjati kjo lidhje? 3 vjet. 3 vjet. Tre vjet i more shpitin aty. Ai, po bëni nime pse si ke të hapë në qiosk jashtë. Tash ishte cigare. Si jo, pa i do të leku. Të një të kot aty ai priste i shketi. I jep një aty ku është. Tamam, tamam, i urojmë shëndet. Po mire, mori një eksperiencë. Do me thënë, Maria, tani ti në një plan kështu për ndonjë lidhje, për ndonjë familje. Jo, jo, për familje jo, jo, jo për familje, thash, nuk jam kundra me gjithë një Po njeri flet, që ka sigurisht. Jo, nuk flasim. Po ty janë një njeri që Po them për gjëra serioze. Ma imagjino lojën, jetën e kisha fjalën, me kalu jetën me gjithë një njeri që të përshtatet pak në energjinë tënde. Po them që të heqësh dorë nga vesi dhe të No, no, Ë? Ka shans. Në atë Do një njeri që të përshtatet të shtatat. Po. Është bëdi. Do një njeri që të përshtatet e hobi që ke ti. Po. Po shumë të të do fredo. Po shumë problem i madh ajo, Problemi Rene. gjithë, se una kur vete në kazino merr shtëpinë, më falni për shprehjen, Nuk ta hap as telefon. Nuk besoj të gjetë një njeri i Nuk tillë. të njoh, re, nuk të njoh me pas lek, nuk të njoh, nuk ta hap telefonin. Ajo është e vëndja e E deputetit. ku ti të shtosh me nu në 2026, ti me nuja tënde është full. Ha, Unë besoj një lidhje, koca, një lidhje do me thënë të Maria me një njeri do t'i fusi më shumë stresu. Jo, jo, të kënaqet, ka dhe benefit. Po mirë, ka. Ani benefitet janë, po aman kur të vjen momenti që të bie telefoni hajde në shtëpi, Ja. edhe ti je tek varianti Po, jetë varianti që të sa ka hyp dopamina aty aty Si, lozësh me si, të po. kulluar syt ku vet ku të los, të tek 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 ja. Ai do marri do thotë hajde u ftoh gjitha. Ai ishte viti 3 ata që Maria. Hajde Maria u ftoh gjitha, po ç'gjë? Po ku vemi kazino që harroj me bukë. Po ç'gjë më marri me boj, kjo është me 200.000 euro aty. Kjo luan pa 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 pa. Ç'është kjo pjesë më thua mua? Ç'është kjo gjë po viti 3. A zemra, aj ti lava rroba. Hajde se hajde se të hekurosa. 100 euro aku. Pa. S'ka E, shans. po si ja direkt në sa e fut, po mu. E rufis, E rufis. e rufis se s'të nxjerr njërë asnjë. Ë? E nxjerr Si njeh. Nuk i njeh. Nuk i njeh 5 vjeçët, ej. Me fut 5 vjeçët ta kanë ngrënë kështu për punë sekondash, se Bam, bam, me direkt. nis me 5 euro pa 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 iku ajo. Si njeh. Po ka pasur raste ndonjëherë, nuk po them për Nxjerr ty. me krizës, kazinoja asnjëherë. Asnjëherë. Sa herë shkon në kazino, thua kam 500 euro, më duhen 2000 euro. Ti bëj Me pagu një, ose 1000 euro, me pagu diçka, një kes ose një qera, ku ta di unë, do t'i humbësh definitivisht. Leku në kazino të vjen aty kur se pret. Kur se pret. Kur se gërmon. Kur se gërmon tamam. Kur se gërmon, kur s'të ke, kur s'të nevojitet, Po. kur ke edhe të tjera. Po. Kur të nevojitet, kur nuk të nderojnë bushtrat, më falni. Çfarë na bën? Jo, po janë turista ata që kemi edhe. Po mirë, po sikur Ç'turista turista ma dha me direkt në dorë. Ku ka turista në orën 10 të natës Gjirokastër me shapka të dorë. E më çmundi. Ndoshta ne kam parë live. E ka pa live thua? Po. Na venura. Po ti ti se se kujos, te divani mujos. Shumë faleminderit për ftesën, a? Po Maria, nuk e di, Shumë Seriozisht, shumë E faleminderit. shikoj që jemi për ftesën. super. të them të vërtetën, unë nuk e besoja që do vish. Jeni shumë energji pozitive, edhe Faleminderit. transmetoni edhe në për videot që postoni, edhe me shoqërinë time që s'ka lidhje me Gjirokastrën, apo ta di unë, që ju kam thënë do vite podcasti juaj, bravo të shkor, se jam me të vërtet super djem. Fjalë të respektuar. Urime, urime, edhe se transmetohet energjia. Nuk mundoheni të ftuarit Të shtiremi. Me vetja nuk ja ku e ke rusin. Kemi kohë të shtiremi. Vini në siklet ose Qa sikleti jam nano, me siklet botë kemi kaluar në jetë. ose jo se ka Unë shumë nuk dua të as të krijoj për të tjerë as me të Për tjerë. për klikime, është kjo metoda e re. Si jemi futur asaj, unë Emi dhe Naçja nuk e njoh Ne s'jam ti fare këtu. Për klikime. Për klikime Shumë çfarë bëri. bëjnë njerëzit. Për klikime shasin gruan këta. Çuditëra, çuditëra. Qa do ti iku kjo botë e mori. Për klikime Mori dhe në fera- për mos ta them çfarë. Tamam. Po. Dhe në për si këto që rrin në Brazil a pleqësh dhe takojnë Edhe japin dhurata. Edhe Sa që japin. shikoni se këto janë. edhe i bëjnë video. Ne bërëm një pamirësi me të tëra Po, po. e se përmendëm fare. Nuk vajtëm as me kamera. Na ndihmoi, na ndihmuan çunat, Na ndihmuan. Fura Restaurant, Biznese. Dorian Veliu Albani, Koçua i Antigones. Koçua, i Antigones, Fura të tërë dhe ne dhe i mblodhëm ato të tëra pizza gjëra i na dhanë çunat dhe i shpunën te. Kishim një Madhi Zot, bravo. Ja se përmendën fare as kishim një episod këtu edhe ato që na ofruan sponsorët, Po, tëra. vetëm direkte dhe ja çuam shtëpisë të fëmijës që është në Gjirokastër. Pa kamera, pa gjëra, as video, as foto, thjesht i lam atje të jeni mirë kaq. Sepse shiko, sot si është ajo fjala që the që nuk i bëhet. Se ça the një fjalë nuk e di, domethënë për këto sevapet që ti bën nuk i bëhet reklama. Jo, nuk i bëhet sevapit reklama. Nuk- Po ne jemi deputetër, mo të marrim Vota. Vota. E kuptoj. Qa duhet? Neve- E sevapin mos fol. Ta jep Perëndia atë la të shikon. Neve na kënaqin shumë këta fansat që na mbështetin me komente të A, Se edhe mos ta shaj ore. Vetëm mos na Se shajnë. ja kemi oreks. E fare ndajtja këtë. A, Ç'keni? Qa bën, shani kot. Shan tani një njeri që e do pothuajse 90% e fansave e ndjekësve tanë duan Remin, duan Naqen, duan gjithë Ka si të shash një njeri në online, mos e edhe ka birë. 10% fillojnë. Jo, po pse do të çoj ai çmimin e rakisë, sepse sa ke një batutë. Është sarkazm. Çoj një raki nga 5 i bëni 3000 lekë. Jo, po kush është ai që do të çojë çmimin e rakisë, se të shkojë të tërë me tre dhëmë. E kupton? Për fat të keq në statistika që kanë nxjerrë kështu këta që merren me këto, shqiptarët në botë kanë gjuhën më të urryer në rrjetet sociale. Po, po, është e A vërtetë. është e vërtet, është fakt, është Nuk e mendojmë neve aq shumë e shaj direkt, ova, se kush është, se cili është, Po. nuk e kupton ajo, ai, po ma dha mendja mua patatja, do të vete ta gjej, ova. Po pastaj ka pith të më shaj më? Po më hajde shamu nga përballë, ova, se pse më shan, të shava gjë. Remi, neve përpiqemi që ti zbukurojmë sado pak ditën, Po normale, po kemi humor, ova. Shumë veta na kanë thënë që hapim emisionin tuaj në darkë, kur vemi në shtëpi të lodhur nga puna dhe s'flasemi, kënaqemi. Sigurisht, E kupton, edhe kjo është një gjë që edhe neve na fal kënaqësi, po edhe juve besoj kaloni një kohë të bukur të ditës tuaj, Po, duke sigurisht, parë po. emisionet dhe duke parë ato batutat, ato rrisat e vogla që hedhim neve. Unë dua t'i falenderoj shumë, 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 shumë dhe një nga zemra të gjithë ndjekësit. Dua të falenderoj Marian që Sigurisht, ishin Marian. pjesë. Zot. Ndjeksat, këta janë suporti më i madh. Më i madh, më i madh. Më i madh. Edhe juve kur se pyeta a ju njohin jashtë kështu në Gjirokastër njerëzit, a ju përshëndesin, kështu, a ka impakt? Edhe tha po, tha na njohin, tha të gjithë. Unë isha në Edhe Tiranë sot. Unë në Tiranë edhe, a të njohën në Tiranë? Isha në Tiranë, Wow. shkova tek një lokal që mora kafe, rita shikonte kështu ai djali. Na, ku të kam parë? Jo, jo, i thash unë një kafe, qeshi. Qeshi. Bora plastike. Ora, ti ai djali dhe ai podcasti dhe në ato nga Greku tek dhëmb raki konserva, po neve jemi. Ta shtojnë jetën, ta shtojnë jetën, të japin motivim, të japin motivim të Të vazhdosh. organiz, të vazhdosh, po. Mua vjen çudi pse na u zhduk blerva olla nga kjo gjë e bukur. Blerva kush e di mo, mo ka rënë ndonjë femër blerva. Ka rënë dashuri, ka rënë pi. Ka Ka rënë, ka rënë. Blerva, të jetë mirë, të jesh mirë, vlla, vazhdo. Pa, me dy duar, jo me një dorë. Po kujdes, kujdes. Mos velesh. Të përshëndesim me pak Naqe, no? Naqe është ai i shëndoshi, i dha e keni. Naqe, të falë ja. A Greku tha, ngarkoi tha tër makinën. tha, Naqja jeton në ke Galinë me bërë dusën e tij dhe punon atje. Naqe, kur do vish ta bëjmë një podcast? Ktheu Naqe. Hajde Naqe. Hajde vlla. Gjithashtu një falënderim special për bizneset vendase që na kanë suportuar, siç është Taksimi, siç është Rental Burgjia. Po. Falenderoj edhe një biznes në Tiranë që ka makina, domethënë që kush do të bëjë makinë është Autovalta. Respekt dhe faleminderit të Autovalta, gjendë e rruga Aleksandr Konda, Autovaltën. Pastaj kemi Kena ca makina o Aleksandr ti parkojmë këtu. Pastaj kemi Fura Restaurant, Çunat, Alban, Sigurisht, Fura Fura Restaurant. Kemi Koçon, Antigones. Koço, Antigone. Furra, hëngrat e furra. Hëngrat e furra. Hajde. Oh, Po kënaqe. në parë që erdha këtu. Të pëlqeu? Shumë më pëlqeu. Edhe bile sa i djali Furra super. kamarieri që më shërbeu tha Maria Slot. E shikon. S'kam Duhet ta mundësi. njohësh Albani, se Albani është shefi i Akademi, ëh? Albani është shef Akademi, është ajo në Tiranë. Albani është shef Akademi. Që nxjerr kuzhinier, që Ai e ka futur, i zoti. Nuk ndaj Ah. shumë, me thënë vërtetën, një orë e gjysë aty ja vetëm atë. Po që të përcolli energji pozitive. Po, Jo, po, po, edhe është ushqimi i shumë mrekullueshëm ambient që super. thua. Ambient super. Kemi gjithashtu edhe pa harruar Enzo Atinin, Seldianin, Tani dhe Martinin. Çunat e Budweiserit të birrës Estrella Galica. Stella Galica vetëm për mua 0.0 alkool. Pastaj kjo është për Kjo është Ajo është sinaqe. mashallah. Spinaq, vajta sot prapë, ku isha në Tiranë, në një lokal tjetër i thashë atij, bjen një spinaq me taksa, më pak kështu spinaq me taksa. tha. Spinaq i thashë, më shpite spinaq i thashë, shot si tha. Shot. Doni ju Po po, spinaq? spinaq e kështu i Po, po, Kështu kemi mësuar se shoku grek kemi pasur plot, e kupton edhe kemi apo, po, janë shumë të respektuar, i falenderoj. Grek do me thënë minoritar, e kupton që se këtu Gjirokastër nga shumë fshatra minoritare dhe jemi bërë edhe kur uleshin lokale, bën edhe 5 spinaqe, kështu, bën edhe 3, bën edhe 2 spinaqe. Edhe merren vesh. Ka ngjekur ajo, po. Dy fjalë para se ta mbyllim zoti Ramizi. Të kemi mirë. Ë? Mbaruam? Mbaron të mbar të kemi të tërë. Uroj këtë behar edhe këto mo qa dy fjalë. Miq, Maria, Remi, unë u çova në këmbë. Po, Respekte, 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 shumë, shumë, shumë respekte, shumë Okej, do e faleminderit. mbyllim. Po. Ta Do e mbyllim. mbyllim, Okej, okej. Dua Gëzojmë që të Gëzoj, njoha. gëzoj, gëzoj. Stay positive like you Stay are. po Dua edhe nga ty dy llafe para se ta mbyllim këtë podcast. dy muhabete. Çfarë llafe me sa më shumë. Faleminderit. Luani sa më shumë bixhoze dhe Faleminderit, jo, e kam një falënderim nga zemra, tmerrësisht të madh për suportin e njerëzve në rrjetet sociale. Atë që ma kanë dhënë ndër vite, nuk është se ka ndodhur tani. Duke nisur nga Facebooku edhe tani që jemi te koha e YouTube-it. Shumë faleminderit. Lozi me karar, mos i lini fëmijët pa bukë, Por, që është më e rëndësishme, tërhiquni kur bëni fitore. a, po. Mos harroni miq, morët tek. të rrequni kur bëni fitore. Tërhiquni kur e keni kryer punën. Po su të roqet Gëzuar miq, të zyra e divorceve. gëzuar miq, gëzuar SL, gëzuar Blero, gëzuar Stan Oligori, gëzuar gjithë. Maria, respekte, falenderime dhe nderi i madh për ne. Unë na falenderoj. All the best to Enzo Attini. Enzo Attini miq, ja, ja ku janë, ja. I të qorit, me të Enzo. Faruk! E mbyllëm, e mbyllëm. E mbyllëm. Ciao.